Rudina Hajdari krijon partinë re, Bindja Demokratike do regjistrohet për të hyrë në zgjedhje. Deputetët që dolën kundër vendimit të opozitës dhe pranuan mandatet janë shumë afër krijimit të një partie të re politike. Rudina Hajdari krijon partinë re Bindja Demokratike javën që vjen regjistrohet në zgjedhje. Ajo ka mbledhur grupin parlamentar të krijuar me deputetët që kanë marrë mandatet. Gjatë mbledhjes Rudina Hajdari ka njoftuar vendimin për krijimin e partisë dhe regjistrimin në zgjedhje.